Dashur miq, në këtë periudhë zakonisht pranverore unë duhet isha në Lëndina, duhet isha pranë lumejve malit apo dedit, të bëja akurele dhe të freskoja shpirtin. Ndërkohë që një izolim i papritur për një muaj na ka ndodhur pothuajse të gjithëve. Dhe do të rrëfej diçka shumë të shkurtër që ne artistët e artit pamor këtë e përballojmë me një mënyrë të deficiente. Punojmë, pikturojmë në studio, meditojmë, vëmë re aq sa duam, lejojmë aq dritë sa duhet dhe sa na do shpirti jonë për të futur në ato dritaret e botës së jashtme, që pasi të mbaroj kjo lloj karantine, të gjitha të dritë që ne kemi prodhuar, e cila ka ardhur padyshim nga problematikat, nga ngjarjet, nga kjo diçka kaq e papritur, që unë mendoj se ndodh vetëm një herë në jetë, dhe për shkak të saj, kësaj ngjarje të madhe, unë mendoj se është bërë dhe art goxha i konsiderueshëm, ma dhe do thosha art i madh, të gjithë kolegët janë mbyllur në për studiot e tyre për shumë arsye, ndërkohë ku na joshte drita e botës jashtme, apo ngrohtësia pranverore, apo ngjyrat e saj, tashmë na ngroh dëshira për të qëndruar sa më të shërueshëm, sa më të garantuar, dhe kjo pikërisht që bëjmë ne e garanton këtë gjë. Por paralel me këtë ne kemi një avantazh shumë të madh sepse mundet të prodhojmë art, mundet të shprehemi pikërisht secili me perceptimin dhe me mënyrat tona. Atë padyshim po bëj dhe unë, po pikturoj veten, po mundohem ta njoh më mirë, po mundohem të dialogoj me çdo cep të studios time dhe me çdo vepër që për shumë muaj me radhë mund ta kisha harruar dhe nuk e kisha vështruar, ndërkohë që prej një muaj e ca unë nuk toleroj asgjë shoqëshka ka të bëj. Por e shpesh këtë mundohem ta nxjerr jashtë fal rrjeteve sociale, ta nxjerr dhe me ju dhe gjithkohës kjo ndodh. Jetoni me artistët, jetoni me artin pikturi, jetoni me piktorët sepse vërtet rutina thyhet më këndshëm dhe historia ndahet dhe se cili ka kontributin e ti. Qëndroni në shtëpi, ju lutem, sepse se cili nga ne është i vyer për të vazhduar jetën dhe të kontribuoj se cili me mënyrën e ti. Ju përshëndes, gjithë të mirat edhe shihemi, pse jo, gjatë atyre daljeve që unë bëj në rrjetet sociale. Mirupafshim.